Lurzim Basha vendosi që në ndryshimin e partijës ta njës nga kshili komtarë, në mbledhjën e kryesis që u zhvillua paraditën e të premtes. Me propozim të Lurzim Bashës, antarët e kryesis vendosën të ndërpresin mandatin këshillit komtarë, organ të drejtuar nga Bujar Nishani dhe të zgjedi në 17 korik në kuvendin komtarë, këshillin e ri, në mbledhjën me dyrë të mbyllura, Lurzim Basha foli për rezultatin dhe besimin që shqiptarët i dhanë në 25 prilë për kreun e demokratve. Partia Demokratike do tjetë në kratë të shqiptarve dhe beteja do të bëhet për mes inisiativave ligjore, vendim që parlemëron rikëthimin e Partis Demokratike në institucionin e parlamentit. Për balë, kemi një kundërshtar që e ka përcaktuar qartë aleancën e ti, atë me krimin dhe oligarkin. Ne do të vazhdojmë edhe mëtej duke u bërë zëri qdo shqiptari. Do të kemi platforma politike për përfshirën e tyre në vendimarje dhe po ashtu do të mundsojmë në përmjet iniciativave ligjore ndryshime që të mundsojnë përfajsim më të mirë, më të denjë dhe më demokratike. Kryesia e partijës demokratike vendosi të miratoj edhe metodologjin, si pas të cilës, demokratët do të zhvillojnë analizën për gjithë votë të marrë në 25 pril. Lujzim Basha e ka konfirmuar që ndrimin e ti për një masakër elektorale në zgjedhje, por drejtuesit politik, drejtuesit e degve dhe titularët e partisë do të duhet të dokumentojnë gjithë pretendim se në zonat që kanë buluar ka pasur tjetërsim të votës. Kryesia e Partis Demokratike do të mblidhet sërish në filim të muajt korik për të miratuar propozimet për ndryshimet statutore dhe për të analizuar rezultatet zjedore për para se kuvendi komtar të votoj këshilin e ri komtarë.